Jasmina, gjithmonë merva mendje me publikimet e shumta që i bën në rrjetet sociale. Nga ja, e kemi pasë rastin të shohim edhe disit të shumta, drejtuar protagonistët e tjerë. Subscribe kanalin Shqipfy që të silet reate fundet nga show Bizi Vendor. Teksa është duke shijuar romancën me djalin nga Kosova që jeton në Amerikë, Andi Artanin, Jasmina bëri një deklaratë papritur. Sigurisht, burrim mund t'i ketë 5 gra, nëse të shiron. Shkruaj aja në bishkrimin e imazhit. Jasmina e kishte fjallën për vetën e saj në 5 mënyra të ndryshme. Unë me kacorela, unë me flokët të drejta, unë me flokët të kapra, unë me make-up, unë naturale. Shkroi Jasmina duke përcjellur këto 5 mënyra të ndryshme me 5 imazhe të saj.